Policia e Kosovës konsiderohet si institucioni dytë më i besu në vend. Me gjithat duket që brenda këti institucionit të siguris, ka zyrtar që keq përdorën dhe tyre në tyre në format të ndryshme. Kjo pasi janë 5 djetë për tyre që u arrestuan një djetë më parë për mes një planit të inspektoriatit policor të Kosovës, por në përjudhën e fundit të revjeqare fati që të suspendohen ose të ndërprejet tërsisht mardënja me punën, e keshin një numër jo i vogël i zyrtarve policor. Në statistikat e policisë e Kosovës gjatë për ju dhe tre vjeqarë 2019, 2020 e 2021, janë suspenduar 288 zyrtar policor. Mirë po a është kërë institucion i siguris i korruptuar ka të e shkrye shefi ekzekutiv i IKPS, fitim shishani në emisionin frontal. Qëfësor të është të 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 për me kry, ose mis me kry dhe tyre në ti, kërkën një shërbim, kërkën një mm. diqka. Ose, e atë tjetërin, mos e kry dhe tyre në tonë, se onë do të realizojnë. Brenda këtyre viteve, të djetë dëzërtarve policor, ju shqiptua masa në dërprirja e mardhënjë se punës. Shishani ka të reguar se si filan zinqiri i korupcionit në polici. Pa, i jep një fardoj minyre një sinjal të kaltër, kolegu, kolegut, nuk ka ko korupcion në polici. Mm dhe më thonë, pa të lironë, në kolegut, ndaj kolegut vetë, korupsion nuk dhe të kishë Në kënë, kur unë këmë dhejqë, 300 politë arsim ka nërë dhe kanë lemru kolegët e vetë në inspektorat. Në të jetë shënim kënë, në të bëhet lejmë, në të shkojnë, në të, në të shikojnë. Gjatë se martës, prokuroria ka kërkuar që të caktohet masa e paraburgimit për 5 djetë të dyshuarit.